Yo, përshëndetje kitve, mirë se vini njerëz me një video të re që ka të bëj me një lojë shumë të re dhe shumë e fort. Është një lojë ku ki me mbijetu, shqipet e mia. Një lojë, nuk e di, bro, është shumë e mirë, nuk e di juve për ju pëlqen, po besoj që ju pëlqen me kohën. Është një lojë ku kina me mbijetu, shqipet e mia, kina me ndrejt sene. Kjo loja luhet në online, shqipet e mia, pse si viti pak i keq, pa humbër kohë, mos harroni me bë like, subscribe edhe po vazhdo. Ok, do me thonë që ta njerëz që i kemi, ok, nuk kanë sandwich, qështu pas kanë edhe flok, normal. Ok, do me thonë, kjo është, që me thonë, është një lojë ku mbjetojnë kundër njerëzve, është një farsi lufte, bro, s'po di qysh mi jo thonë. Ok, ka kanë të fjit gjysa. Pas ka me sen. Ok, pja morë mi që të flokat se në dojnë. Të. Ok, nuk kanë sen, veç që të qëse, bro, pas ka. Ok, bro. Po shkoj pak ma nalë, qipet e mi, edhe po këshu me mbjetu, është ta heki flokën. Bro, më duket këto, të kjo loja, shqipet e mia, është puna edhe që. Ok, një njeri për pesho më duket që aty. Hello? Bro, what? Oh, bro, shët bono, majmun. I, ko budall, i, ki, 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 bro, shë i bono, mëre. Bro, shë i kom bon, apri. Hajde. Bro, pse s'po qele dera? Ah, po deshka me zhblloku. Ok, bro, dhe na të me ndrejsh dikon bazën, po s'po guxoj. Ah, problemi është që luft. Ok. Po marrin atë dron. Marrin do drasa, shqipet e mia. Bro, i marrë mi do drasa se do të me mbijetu këto, shqipet e mia. Bro, nuk e di a janë të kjo loja veç njerëz dhe a ka dhe një kafsh tjetër, ok. Më thy. Bro, ta provoj që është luhet këto. A, që ku ka kjo. Ok, i kena maru një, ndou këtë, e kena maru ajo. A? Po, pas mi maru. Ta, shqipet e mia. O bro, kjo lojë ka paka shumë si të The Foresti, bro. Që dëni, shqipet e mia, e këshmi bo me pjesë, pse ju. Ok. Bro. Bro, ti ki që ti. Bro, what? Po bro, po pse s'po bën me ndrejq, veç pak, bro, jam të gabu diçka. A, e pas me dhe mapën ish. Bro, u formo për fort. A, kjo ka, ok, kuptova. Ok. Do me thonë. Alright, do me thonë, do të me maru një dras. A, po më ishme me maru një qëse. A, jo, bro, nuk e kena maru. Bro, një loj interesant, po të mor. Bro, kjo ka si të njëri The Forest, thirët. Bro, që kjo është në online. Ok, po pse, bro, nuk po më le me ndërtu në i sen. Bro. A bro, që ky njeri nuk e di ka met. Du me ndërtu një diçka, bro. Ah, ok. Du me ndërtu një si diçka me luftu me ta. A, për lyp edhe. A, bro, shumë për lyp. Nuk e di, po njerë po dojmë me eksploru venin. Bro, pse ky veç me armë? Ok, s'po du me bo në problem qëto. Po të këshyri që të më ime më nëse, inshallah së më nguc kë. Bro, po të të në valla që po më nguc, po. Oke, di shka pa qëto? Hajde, oh, pas ka sene. Hajde shqipe ti marmi. Ka kam do që ki plumba, nuk e di, bro. Qka si metal. Okej, ta hopni këto shqipet e mija. Bro, nuk e di. O bro, kështu e qysh ato më prit, o bro, i gve vlla. S'kam punë me ty. Okej. Po do me. Të shqipe më problemi është qysh me mi që tonë. Me onë, më ka të pritën. Ta provojmë me mi, po e po ka armë. Hej, hej, hej! Go, bro, s'po i keq. O, bro, po i keq, pasha zotit. Shohim. Bro, nuk e di, bro. Një po eksplorojmë vendin mas pari tani. Apo bro, që ta qentën. A, së jegër. Shë të banë kë? O, po të një ka. Ik më në më. O, ik, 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 ik. O, disa sa gjokin ma ka hup. Ik më në mot. Bro, sa i keq. O, bro, ik më re. Ik më në thejvi që së nalka. Allah që ta që të ke ardhë tyve. Së njeko, mot, o mot mos më njeko, o mot mos më njeko. A, miti, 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 muti. Miti, muti, okej. Ku me, ku, qëto dika? A, bro, pi fillimi, po të qëtë. O, më qitë me një vend tjetër, nuk e di as ku jam. Bro, ti bëj të druma ta të nisi një shtëpi. Dhe me thonë që kjo është në, për me bo drit. Okej. Bro, what? Bro, shumë i lojë interesant dhe e mirë ka, bro, nuk ka e keqe. Okej. Erzum lisin tasht. Okej, shumë që kë? Guri. Okej, guri. Tasht shqipet e mia, hina këto bro të 10 kësaj pasme. Bro, shë bono? Ah, bono bashkë, po me di që bono. Okej. A, këto po në lypën kësi, që me thonë me boni një orë, po lypët shqipet e mia, këto që po lypët? Thojtë kësi që me thonë, copa, që me thonë që është në Minecraft. Ku me gjetë, mëre. Okej, shqipet e mia, nuk po du me bo një shtëpi që to, po po du me eksploru venin. Okej. Ah, shumë kjo ndërte. Oh, dikur. Drone pas, inshallah sa në kush që to. Na bro, kjo me kat, ka bro, what? Veç shqipet e mia, veç po du me eksploru venin, s'jam të dasht me shku me maru shtëpi. Okej. Ah, glitch. Oh bro, veç pa glitch ke u bon më herët. Ku kam bë një farë orë që nxora më herët? A që, okej, na. Ku jena mëre? A që. A provim shqipet e mia me shku këni ka bora? A shqipe? Ose shkojna ma mirë ka rruga ma mirë? A dikush ka të maru qëtu në si shpi diçka bro, nuk e di sha. Bro, këto mirë më po me që në ikonë, bro, pas kam arru dikush diçka. Okej, nuk pas kam arru qaq. O bro, a t'ja nisim be me marru ma mirë një shpi? Që pak. O bro, what? Çka jam po nita po se di ku ke. Ok, do me thonë, për marina qëto shpi në shqipet e mija. Qëto për, për janë nisë me ndërtu shpi, një shpi. Shpak, shpak, bro, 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 bro. Bro, një kështu të menu diçka, bro, veç pak, veç pak. Ok, kjo është me pare. Ku po ka qontën? Në këto? Ah, ok, kena ndërtu një ide shqipet e mi. Oh, që njoni të kalua ne? Ha, bro, së më isha. Ok. Bro, hey, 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 hey. Hey. Hey, bro, bro, mos ik, mos ik, oj. Mos ik, more. Hajde, more këtu. Hajde këtu. Hey, bro, bro, bro. Hey. O, bro, s'po më nguc. Jo, s'të nguci, s'të nguci. Që, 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 heka. O, ik, mos po të kajna. Po, po, do, ik, more. O, bro, ka ka kona mi keq, a mi mirë, nuk jam të kuptu. Ik, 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 po ik, i këtu. O, kungi. Ok, do me thonë që kjo pas ka me fjetë, hajt. Gjumin e amël, gjumin e amël, amël, amël. Bro, nuk e di, nuk e di, jo. Shumë i lojë interesant, ama un problemi, jo, që shumë maru. Pak. O, kina maru dhe diçka tjetër. Ta qës planin që të? Jo, s'kina maru sen ti be, veç planin. Ah, që që po të shka me maru? Ok, na do me thonë që të për marujna. Ok, ah, bro, do të me ma me kësi. Do të halo dru me marë. Bro, veç e po veç e që personi që ma drejtoj armën, rëpt. Me shtini e, thot, pasha zotin. Bro, what? Ok, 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 ok. Vazhdojmë me procedurat e shtëpisë. Ok, ok, ok. Bro, po pse s'po më lë me maru, bro, what? A mos është të tjetra me hi? Jo, kjo është tjetër sen. Bro, të bo një farë glitch me shqipet e mija. Bro, glitch është. Bro, në patë, në patë me, luft, me maru shpini me. Bro, shumë rej. Bro, what? Sha është kjo ndërtesë, hajde të shkujna. Që kjo nuk është kësi bozë me kode. Bro, bro, kjo pash bozë është. Bro, dikush është qëtu. Provojnë. Oh, dy veta, dy veta, dy veta. Ik, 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 hajde, shkojnë edhe për miqësi, për miqësi. A po doni musafir, ej. A doni musafir, si, si. Musafir, musafir. Ku më thëmë qëta dy? O, që, ej, ej, ej. Nalu, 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 nalu. Nalu, mëre. U, nalu. A, që, se u nalu. Jo, mëre. Bro, që, ku po kësaj? Bro, sa cute. Oh. Me nalno. Nalno be vllazni. Ej, ej, ej. What the No, metën, oh shit. Oh shit, po loje. Dhe me thonë shqipet e mija nuk po kam shumë e po ma shumë se po glitch diçka loja e po nuk bëj kjes me marru shtëpi. Po që dëni që me shumë views kjo loja, kam ju befasu shqipet e mija, kam i qitë shumë të video kësaj loje si dëni jo, edhe kjo që kjo ke video, shihemi në për video tjera, bye bye.